Mr. Speaker, the President of the United States. Fjalimi Presidentit Biden këtë vit do të jetë një mundësi për të shpalosur vizionin e tij gjithëpërfshirës dhe përparësit në agjendën e tij politike për zgjedhjet presidenciale që mbahen në nëntor. The State of the Union really is still a big event. Fjalimi mbi gjendjen e vendit është ngjarje shumë e rëndësishme. Ai ndiqet më shumë nga ata që mbështesin presidentin sesa nga kundërshtarët e tij, por amerikanët e të gjitha pikpamjeve e ndjekin fjalimin apo pasqyrimin e tij në media. Prandaj zoti Biden do të përpiqet me këtë fjalim të përgjigjet shqetësimeve rreth moshës së tij. Për shumë njerëz, fjalimi mbi gjendjen e vendit ka të bëjë më shumë me stilin se përmbajtjen. Në këtë rast, njerëzit më shumë do të shikojnë se sa të dëgjojnë, si duket zoti Biden, a do të jetë në gjendje të ngjitet në skenë dhe të ecë pa vështirësi. Zoti Biden përballet edhe me një sfidë të ndërlikuar në planin ekonomik. Edhe pse ekonomia amerikane po forcohet, njerëzit ende janë tetë të pakënaqur. Anketuesit dhe ekonomistët thonë se kur nuk ka pasur një hendek kaq të madh ndërmjet gjendjes ekonomike dhe përshtypjes publike. Biden dhe ekipi i tij po thonë vazhdimisht se po e përmirësojmë gjendjen, por amerikanët jo domosdoshmërisht po e ndjejnë këtë. Çfarë kanë realizuar dhe si e kanë përmirësuar jetën e një amerikani të zakonshëm? Ky dallim mund të jetë faktor vendimtar për zotin Biden që të siguroj një mandat të dytë. Republikanët po shfrytëzojnë këtë pakënaqësi për të kritikuar zotin Biden, ndërkohë që shtëpia e bardhë nuk po arrin të theksoj për parimin ekonomik. Një çështje tjetër që ka rëndësi qendrore në këto zgjedhje presidenciale është edhe emigracioni, ndërkohë që dy kandidatët po mundohen të përdorin problemet rreth kufirit për të thelluar avantazhin politik. Zakonisht, fjalimi mbi gjendjen e vendit shtjellon çështjet e brendshme krahas shqetësimeve kryesore të politikës së jashtme të presidentit. Por ky vit, sipas drejtorit për hulumtime të politikës së jashtme pranë Institutit Brookings, Michael O'Hanlon, është shumë ndryshe. So it's not really a State of the Union address where you said nuk është një fjalim për gjendjen në vend ku thua diçka për secilin vetëm sa për të luajtur rolin e psikologut të tyre apo udhëhecit frymëzues. Në fakt duhet të tregosh njerëzve se si do të fitosh zgjedhjet në Amerikë dhe si do të përpiqesh ta bindësh Kongresin për të miratuar ndihmën për Ukrainën dhe Tajvanin dhe si ti përgjigjesh pyetjes se si do të ndihmosh Izraelin, duke bërë thirrje njëkohësisht për përmbajtje. Prandaj të gjitha këto pyetje janë të lidhura me vendimet politike në Shtetet e Bashkuara. Dhe roli i publikut të huaj është interesant të ndiqet, por praktikisht jo thelbësor për këtë fjalim. Ky fjalim duhet të jetë pika e suksesit në kontekstin e politikës amerikane. Vitin e kaluar, zoti Biden mbajti fjalimin për gjendjen në vend para një kongresi të përçar. Disa legjvënës republikanë ndërprenë atë ose hodhën batuta, në veçanti, kur ai veçoi përpjekjet e disa legjvënësve republikan për të ndërprerë programin e sigurimeve shëndetësore dhe pensioneve. Megjithatë, analistët konsiderojnë se zoti Biden, i cili ka një përvojë të gjatë në politikë, nuk do të gjykohet shumë ashpër për fjalimin mbi gjendjen e vendit, por nëse ngatrohet gjatë tij, atëherë vëmendja do të përqendrohet aty.